Është shumë lojtar i mirë, por a u fute si ishi Brikenës, po. Mbyllë këtë histori, që nga dita e parë, na tregon ai lojë tëndën. Iku Big Brother i ka fillu do më maru me historinë e Brikenës. Po jo, ma ai kishte filluar, mirë ja, ai kishte Imagjino filluar të dinamika futesha, imagjino të futesha unë se qa historie do bëj. O a dhe, po Mirë, ti e mirë, di ti shumë futu mirë, burr, njerë kjo është në tipike një hapë, mashkull kur nuk Ke arrin i qëllimet me një po, femër, Ore mu do më vjen filloj keq bëj. se ka kapacitet, është lojtar, unë e shoh si lojtar, Po po mirë, është pra, të bë unë po të gabim them. që është të përdor Pra, historinë. të gjë dasarën pak. Ai i nisi dinamikat, u vu kundra Mirit, u atashu me grupin e Krisit Po e prap Veriut. kthehet. E, po jo, nuk kthye se u Po kthye mirë, ajo, do të se ajo kthejë ai se e ka paradite, mëngjes, drek, dark, non stop e ka për para, ylli bukur është ajo, pse mos i kthehet? Ne Jo, më mbajmë kur ai tha që kur nuk e ndajemi di nga që kam ndje- e më dini fal, ti që kur do me thënë ndajemi të nga ngeli i pengi dak, dashuria apo jo? A e keni të qartë çfarë do me thënë me të ngel pengi dashurisë? o Sidomos yje, kur ta po bëjmë pse pa flisni mundur, kështu? më Ju shumë të edhe ngjelet fiksim. edhe juve meshkujt, po edhe ne femrat, kur e shikojmë ishin ton, përsëri të vjen ajo dëshira, edhe ta shikosh, edhe zemra të rrefi çik. Tani ndjenja janë ato aty izoluar ai 24 për 24, ne kërkojmë ta bëjmë si prift. Aman o O zot se Monika, e, po tash i Dhe Mateo tani thot vet, e kam taku një ditë e kam puth një ishin ton. A mo nëse ma boni film telenovel 100 vitrinat. Nga I puthje një Mateos para nga 4 një vjetësh, takimi ishi me Mateos. takimi me Sa për mbyll mesazhet janë shumë, më të Valmir, po rri rëndësishme. mirë. Takimet dhe apo mesazhet gjitha do. ti ylli im janë më të rëndësishëm.